fjalimin në parlamentin e Izraelit dhe u shfaq hapur në krah të qeverisë së Netanyahut. Si e keni parë të gjithë të takime? Ishte një zgjedhje diplomatike e matur, po i shuaj, apo një pozicion politik që rrezikon ndoshta ta vendosë Shqipërinë qartë në një krah të konfliktit? Po të analizojmë vetëm ditët e qëndrimit të zotit Rama në Izrael, e nxjerrin jashtë kontekstit të një vizite të mirëfillt zyrtare. Unë ndjek me vëmendje dhe lëvizjet e politikanëve të tjerë dhe nuk kam shembull analog që një përfaqësues shteti apo një kryeministër të qëndrojë në një vend mik 3 ditë. Italianët kanë një shprehje dhe miku, por ne di 3 ditë shpifi puca, thot. Nuk rrit 3 ditë një zyrtar në një shtet huaj. Kështu më bën të dyshoj që Rama agjendën kryesore nuk ka pas vizitën diplomatike mes dy shteteve, por ka pas lobimin e tij për të krijuar një trampolin për të kapërcyer oqeanin dhe me krijuar atë vizitën famoze që e vun shumë që se bën dot. Kjo ka qenë qëllimi i Ramës i vizitës në Izrael. E qartë, ndërkaq zoti Dika, Shqipëria tradicionalisht ka mbështetur zgjedhjen pra mes dy shteteve. Mendoni se kryeministri shqiptar Edi Rama e ruajti këtë ekuilibër gjatë vizitës së tij, apo mesazhet që dha ishin disi të njanshme? Tu desha të ndalesha pak. Jo për ju, por për gjithë ato që na dëgjojnë. Patjetër. Sepse të ngatërrojmë nocionin shoqëri apo popull i një kombi me politikanin që e përfaqëson është një gabim shumë trashanik. Ne nuk mund të identifikojmë shoqërinë gjermane me një politikan të një kohë të caktuar që quhet Hitler. Politikanët janë qëndrime individuale, shoqëritë janë tabane që nuk modifikohen në histori. Unë personalisht jam një tip që merr me studime dhe shoqërinë ebre kam ndjekur nga afër, ka figura shumë të mëdha të dijes sot në botë që dalin nga shoqëria ebre. Unë ndjem mik i ebrejve dhe nuk kam asnjë lloj paragjykimi. Por kjo s'më bën as pak të jem palë me Netanyahun. Edi Rama, me të drejtë, dënoi ashpër sulmin e Hamasit ku u masakruan 1800 qytetarë ebrej, u qelluan me automatik, me pistoleta, por në të njëjtën kohë bëri një mbështetje të fuqishme, një sulmi tjetër ku humbën jetën mbi 100.000 palestinezë dhe po aq të tjerë u plagosën me raketa dhe me bomba. Kjo unë nuk gjej fjalë ta shpjegoj, ato që na dëgjojnë mund ta gjykojnë më mirë. Dëgjova me vëmendje një analist tek një televizion shqiptar, një analist pranë qeverisë, që thonë dhe hama se të shti ne nuk do të rregullojmë botën, Shqipëria të shohë intereset e veta. Pjesërisht vlerësoj vetëm sinqeritetin e analistit, por jo logjikën, jo përmbajtjen e saj që tha. Se me këto lloj veprimesh ne cimentojmë precedent shumë të rrezikshëm për shoqërinë. Çfarë do të themi brezit të ri shqiptar? Kur në një supermarket shohin 3 horra që dhunojnë në mas qytetarët, ne do të shohim interesin ton, ne do ulim kokën dhe t'i lejmë ato gratë të dhunon nga këto horrët, apo do të rrymë. Qartë. Edi Rama për mu ka bërë një gabim trashanik. Nuk është Edi Rama, as Shqipëria që mund të gjykojë Netanyahun, por e ka gjykuar një organizatë ndërkombëtare, është shpall një njeri që ka bërë genocid në kërkim ndërkombëtar. E qartë. Ai nuk mund të udhtojë në shumë shtete të Evropës. Të Rama del shpëtimtari. Unë i këshilloj Ramës modesti. Rama nuk matet me shtetet të tilla. Izraeli përtej numrit banorëve, sepse me numër banorësh mund ta krahasojmë me Greqinë, por për reputacionin dhe influencën që ka në botë, matet me shtete nga më të fuqishme të botës. Rama bën mirë të kthehet me kohën tokë, dhe të matet me Maqedoninë, matet me Kosovën. Ne jemi një popullsi që kemi qenë 3 milion, po sot nuk kapim 2 milion Shqipëri. Qartë. Zoti Dika. Nuk 5.000 banor barazohemi lehtësisht me Maqedoninë, me Kosovën. Unë e kam si parim, kur nuk kuptoj demagogjin, numër në madh fjalë një personi, i kthejmë veprave të tij. Shqiptarët e kanë shumë lehtë të shohin sa kushton 1 kg benzinë në Maqedoni, sa kushton Kosovë, sa kushton Shqipëri.
Sa është pensioni i pensionistët në Maqedoni, sa është Kosovë, sa është Shqipni. To janë të regusit që ulin Ramën me njëherë me kontokë dhe që veshin nga propaganda. Mbështetësit e Ramës i quajnë Ramën lider europian. Po si mund të jetë lider europian kur vendin e vetë ka klasifikuar me vendet e botës së tretë në të gjitha drejtimet? Kur Shqipëri merr në 10 vjetëve ikin lejnë vendin mbi 1 milion banor. Kur pensionistët shqiptarë nuk kapin fundin e muajit. Si mund të quhet lider europian? Si mund zgjidhë problemet e mëdha të botës kur s'ka zgjidhë problemet e vogla të shoqërisë vetë? Qartë, por ndërkaq do të dika, në Izrael u fol për turizëm, u fol për investime, por sigurisht edhe për bashkëpunime në siguri. Pyetja lind se çfarë fitoi realisht Shqipëria nga kjo vizitë, pra flasim për një përfitim konkret dhe jo simbolik, dhe nga ana tjetër në agjendë ishte edhe partneriteti në mbrojtje dhe siguria. Rrezikon Shqipëria tani më të futet në dinamika gjeopolitike që i tejkalojnë ndoshta dhe kapacitetet e saj? Shiko, po të ishin fitoret me samite e me takime, ishte gjë e me vjetë botë dhe gjuku nga numri samite që ka bërë Rama dhe numri takimeve, ne shqiptarët sot do të kishim refugjat që vishin nga Zvicra, nga Gjermania, nga Franca, me punu Shqipëri. Sepse unë nuk kam pa në Itali, a i samite europian sa kam pa në Shqipëri. Qartë. Por, fatkesisht, shqiptarët duhet kuptojnë që Shqipërinë do ta shpëtojnë vetëm shqiptarët. Shqipëria shpëtohet me punë. Ne shikojmë sa zbulut jemi, sa dobët jemi me qeverisin e vendit. Bjen një zjarr, kuptojmë çfarë maksish kemi. Bjen një shi, një përmbytje, kuptojmë sa dobët jemi. Unë për shembull, po ju them një gjë që është e çuditshme, por kur më thatë që do bëj një intervistë, po menohesha vetëm teme. Unë kam 5 vjet në Shqipëri, nuk bëj dot certifikatën e shtëpisë time që e ka marrë 90 në shpallat. E qartë. Se kam bërë akoma certifikatën. Ka marrë më kollaj në shëtsinë italiane, marrën 5 vjetë në Itali, me 10 vjetëve, jam në shtetës italian, sa marrë do të një certifikat që më takon me gjitha meritet. Kam bërë 4 herë aplikime, i kam me dokumenta, mund të përballohem me gjyq me Ramën. Mirë, po në fund të fundit janë shqiptarët ata që e kanë zgjedhur kryeministri Rama, sepse ky nuk është mandati i parë, është mandati i 4. Iko, shqiptarët duhet t'i bëjmë përgjegjësi aq sa i takon, jo më tepër. Unë kam qenë protagonist të rrallë sepse më thirrën në shijak ato degës Partisë Demokratike dhe erdha kandidova për deputet. E kam pa nga afër se si bën zgjedhjet. Askush nuk më mushi menën, unë kam dhënë një denoncim publik tek Syri me foto dhe me fakte, por fatkesisht asnjë nuk e vuri veshin, sepse në Shqipëri nuk ka vullnet për t'i shkuar në fund gjërave. Ka vullnet të politizohen, të krijohen kredite politike dhe mjaft, jo të zgjidhen problemet. Zgjedhjet në Shqipëri janë vjedh. Po t'i ketë fituar Rama, unë i bi në gjuj, e respektoj. I ka vjedh, i ka paguajt me lek. Kam prova, kam dokumente, i kam pa me sytë e mi. Unë kam prova, kanë ardhur patronazhisa 3 muaj para në Itali këtë afër me tyre. Kanë ardhur, kam rekrutuar njerëz, kam paguajt lek. Ju më thonë a mund t'i provoni, të nuk më da vend tjetër në provë të shtirë. Jo, pa tjetër që jo. Me ka dhonë 100 herë, i kam dhonë fjallë, mos më bjerë në qafë, kur i kapsha njerëzit e mi ku jam në Itali. Edhe unë i kuptoj njerëzit. Në Shqipëri, unë nuk kuptoj këto këtu në Itali, që janë shqip për lek. Diasporë, nuk i kuptoj. Por në Shqipëri i kuptoj shumë mirë, 100 euro janë shumë për i shqiptarë që s'ka bukë më hangër. E qartë. Ndërkaq zoti Dika, rikthehemi tek vizita e Ramës në Izrael. Është kritikuar nga një pjesë e opinionit publik, por edhe shoqërisë ndërkaq. Mendoni se Rama e ka përdorur këtë vizitë dhe politikën e jashtme ndoshta për kapital të brendshëm politik? Jo mendoj, jo ndoshta, po me siguri matematike 100% vetëm për këtë. Sepse Netanyahu ka pas opozit dhe nga vet e brehet mren në Izrael. Netanyahu ka pas vizitë kritika të ashpra nga figurët më të njohura hebreë në përballë. Unë jam ndjek sepse kur shifsha fëmijë që digjeshin, përvelohen me bomba, me raketa, për not unë isha para lajme këtu ke mediat italiane, dhe po jo them kështu është një figurë spiko, kur i thonë një eksponent i botës akademike hebre në Amerikë, Noam Chomsky,
që ai kritikon të ashpër çdo ditë ato bombardime. Ne nuk duhet të ngatërrojmë nacionalizmin me logjikën. Qartë. Edhe në Izrael, mendjet e ndritura, intelektualët, njerëzit besnik ishin kundër kësaj lufte. Duhet kuptoj çdo njeri, lufta është falimentim total e aftësisë njerëzore për të komunikuar, falimentim total i diplomacisë. Nuk ka si gjem shtetje nga një njeri me nivel, nga një intelektual. Kështu që edhe intelektualët ebrej, kudo që ishin, i dolën kundër në ta javë. Rama nuk hyn ke intelektualët, sepse ka asnjë titull, nuk ka asnjë fushë që ka studiuar, është njëri që din me bë imoralitet politik, me bë klane, villni gjithë se jeni me mua, normal. Një drejtor drejtorie që fiton përveç rrogës, ato bekshishi që fiton do punoj për Ramën. Mirë, por kjo s'ka moral. Ka prakticitet, po jo moral. Qartë. Unë di, politika nuk ka moral, po ka ligjshmëri, ka një lloj etike. Ky ka shkel edhe moralin edhe etikën në politikë. A është i vetmi lider në vendin tonë, zoti Dikaj, që ka shkelur moralin dhe politikën? Bënë mirë që më bëni këtë pyetje, se në fakt në rrethet shoqërore kur diskutoj, tu ishte gjë më lehtë që problemi dhe zgjidhjet ishte Rama në Shqipëri. Rama është ajo mollë e kalbur që e kishin fut në kantinën tonë dhe ne i prishin gjithë bereqetin. Ne tash në Shqipëri kemi 3 probleme të mëdha. Kemi Ramën që është figurë që po e shkatërron Shqipërinë, mirë po ka shkatërruar dhe Partia Socialiste nga ku është startu. Nuk mund të pranoj kur, sepse njoh shumë të majt, njerëz të ndershëm, njerëz me integritet moral. Heshtin e tyre unë nuk e kuptoj. E kuptoj vetëm në një mënyrë që Rama është i dhunshëm edhe mbrenda llojit. Rama drejtsinë e ka përdorur si shkop më shumë mbrenda llojit se jashtë llojit. Qartë. Ka mundësi mos dali një zë kundër nga deputetët e Partisë Socialiste. Ato sa kohë heshtin, aq kohë bëjnë atentat politik ndaj personalitetit të tyre brenda radhës Partisë Socialiste. E qartë. Mirë. Plus që unë kam pa dhe kam një perceptim, është kondaminu, është bë pis gjithë politikën në Shqipëri. Kam vrejtje me thonë drejtë dhe nga radhët opozitës ka figurat për folëra. Ka figurat për folëra që marrin tendere, janë pasuru në opozitë, është pa mundur. Unë jam figurë opozitar në qytetin tim, ja, më kanë bë blok, nuk bëj dot certifikatën në shtëpisë. Imagjino të kishte unë biznes se çdo kishin bë. Certifikatën 3 herë rresht në Tiranë me kanë bllokuar. Si ka mundësi një opozitar me detyra të larta në opozit, ka biznese 1, 2, 3, 5, ecën, pasurohet. Unë po pash politikan pasur, po pash gazetar pasur, me thënë drejtën filloj dhe dyshoj. Qartë. Mirë, zoti Dika, kalojmë në një tjetër çështje. Në një moment kur SPAK kërkon arrestimin e numrit 2 të qeverisë dhe kuvendi ditën e sotme pra e ka shtyr pa fat qërtimin e kësaj kërkese duke mbajtur çështjen pezull në komision. Mendoni se tashmë po përdoret procedura parlamentare si një mekanizëm mbrojtës politik ndaj drejtësisë, pra kjo në rastin e zonjës Balluku? Unë jam i bindur e kam thënë dhe në intervistën tjetër. Rama, as zoti vetë nuk i bën më dërmon. Bëmë të ka bë Balluku, apo ministrë e tjerë të Ramas, apo vetë Rama me urdhë dhe me firme dhe me përgjimet që ka, nuk i bën zoti dërmon edhe me shku këtë Trumpi. Ku det, shqiptarët duhet të jenë qetë. Amerika nuk është shtet si Shqipëria me autokraci. Amerika është borri më i madh i demokracisë në botë, që rrezaton në vlera. Në Amerikë ka hallkat pavarur nga njëra tjetrët. Është pushtet në vete drejtësia, është pushtet në vete media, është pushtet në vete presidenti. Ai presidenti është i fuqishëm, ka ardhur me karizëm të madh politik, ka mbështetje të madhe tek mbështetësit e tij, vetëm kaq, por nuk ka zero pushtet tek Departamenti i Shtetit që merret me drejtsinë, merret me rendin botë. E qartë. Zoti Dika, nga ana tjetër. Nga Amerika nuk marrin urdhë nga Trumpi. Ato bazohen tek ligjshmëria, tek faktet. Kështu që SPAK-u aty ku është nis ka për ta bitis. Kjo gjë do shkojë vetëm çështje kohe. Është një manovër që nuk e di pse e bën. Fiton kohë, asgjë tjetër.
Cili është do të dika skenari më i rrezikshëm? Unë nuk parashikoj skenar të rrezikshëm, Në mendimin tuaj. sepse kësaj bothe askush si ka mungu parë se të vinte, por askënd nuk nalet jeta edhe masi t'higi, e rren menja Ramën, cilin do, që mendon si Rama çdo lloj politikani. Shqipëria bën shumë mirë pa cilin do për nesh. Ka bëu para se të lindim ne, do bëjë dhe mrapa masi të higim ne. Patjetër. Edhe Rama është kalimtar në të karrige, e rren menje që pa Ramës për Shqipënia, duhet të kullohen edhe socialistët, por socialistët për këtë heshin që po bëjnë do paguajnë çmim. Ato për shumë vite me radhë nuk do ta kapin më veten si partisi, po e kanë shkatruar ato me duart e vete, me heshin e vet. Zoti Dika, në kushtet kur GKK ka pezulluar zonjën Balluku pra nga detyra për shkak të rrezikut të prishjes së prova dhe intimidimit të dëshmitarëve, a përbën tashmë rikthimi i saj i përkohshëm në detyrë një cënim të drejtë për drejtë të gjithë procesit hetimor që po zhvillohen ndaj saj? Me siguri që përbën, po kur nuk t'ja dali të zhduki gjithë gjurmët janë. Fakti që drejtësia SPAGU e ka marrë këtë vendim, i ka të depozituar, gjurmët janë. Do zhduki një pjesë tyre, por nuk mu lot dilli me shosh. E qartë. Mirë, zoti Dika, çështja e fundit, në një moment kur zoti Berisha e cilëson tashmë situatën politike si kilometrin e fundit dhe paralajmëron ndërkaq vetëm protesta në vazhdim, mendoni se vendi tashmë po hyn në një fazë të përshkallëzimit të vazhdueshëm politik, ndoshta pa një rrugë kompromisi institucional? Unë thash do në fillim, unë nuk i besoj vetëm fjalëve, po i besoj shumë edhe veprave. Po të ishte vetëm fjalë, kjo që Berisha që është miku im i vjetër, unë nuk e besoj, po të ishin vetëm fjalë. Por numri i madh, entuziazmi i protestuesve në protestën 24 janarit më bën ta besoj 100% që doktor Berisha ka informacione veç asaj që i percepton si gjithë në të tjerët, ai ka dhe informacione si figurë e opozitës. Në politik veprohet në dukje edhe poshtë brapa skenë. Qartë, sa reale mendoni... Ka informacion. E qartë, zoti Dika, duke qenë se zoti Berisha pra insiston se protestat nuk janë partijake, por të ndërgjegjes qytetare, sa reale është kjo ndarje midis pra mes protestës qytetare dhe interesit politik të opozitës në këtë rast? Edhe këtë unë duhet ta besoj, sepse nëpërmjet medjave dhe fotoj që mbijnë mbështetësit e mi, kam pa disa figura në protest që nuk kanë asnjë lidhje me Partinë Demokratike dhe kishin shku. Kjo me thënë të drejtën më dha optimizëm, sepse unë kisha kohë që e predikojsha një gjë të tillë. Çështja e lirisë në Shqipëri, çështja e mirëqenies si gjithë qytetarëve shqiptar, nuk duhet të jetë monopol i Partisë Demokratike. Shqiptarët duhet ta marrin vetë patin e tyre në dorë. Berisha duhet falenderuar në moshën 81 vjeç, bën aq shumë, jep aq shumë karizëm, krijon aq shumë frym. Duhet falenderuar, nuk duhet me çfarë bani Berisha. Nuk e kemi luksin në shqiptarët të bëjmë sejr gjiun. Unë këtë vërejtje kam edhe për botën e medjes. Qof shumë moderator, qeshin në për studi, çfarë bani? Po si mërë qesh? Shqipëria po kalon një moment shumë vështirë. Çdo shqiptar që ka një lloj niveli duhet të jetë i përgjegjshëm. Bile me lejoni vetëm një minutë të drejtohem mbështetësit të maj. Timur zotëri, i them si vllaj. Mund vërtet drejtor drejtorie tek ushqimi, mund fitosh vërtet 10.000 euro në muaj. Por a mendon që fëmia jot do të dalin në ambientin shqiptar dhe shkojnë në shkollë? A mendon që në Shqipëri u ka vrarë modeli shoqëror? A mendon që një ri, unë kam qenë dhe në arsim në rinin time, qa do t'i themi një trio kur ai shef shokun e vet që s'ka mësu, por ju ka lëpi një partia dhe ka fitu një detyrë pa shkollë, ka blej një shkollë Kristali dhe sot është drejtor ec me Foristrat. Qa do i themi një fëmijë tjetër që studiosë do bësh karrierë në jetë. Në Shqipëri është vra meritokracia, është vra modeli shoqëror. Ky drejtori duhet menoj, nuk i qitë duke qu fëmijë shkollë e shtetit. Ky duhet menoj që nese ka një plasja pandesitit, do dërzohet ke meksia, nuk funksionon në Shqipëri. Nuk gjithë popull ta çojmë në Turqi ta operojmë. Jemi impostuar shumë keq, duhet të thrasim mendës çdo njeri në Shqipëri. Duhet të thrasim mendës, edhe nga të majtët kërkojnë impenjim, ta zgjidhen të situatës bashku.
nuk do të jetë vetëm në dorë të Berishës apo në dorë të Ramës. Kështu që çdo njeri që mbështet protestat është në rrugën e dur, në anën dur të historisë, në atë që kërkon kombi, kërkon shoqëria. Nuk është se i bëjmë qefin Berishës. Qartë.